Yes. Ok, le cam figure di stream la do. Oh, montato, sì. No. Përshëndetje, unë quajmë Edi Muka, jam një kurator shqiptar që jetoj dhe punoj në Suedi në këtë moment. Kam pasur fatin, kem qenë student i Edi Hiles dhe më pas një bashkëpunëtor i ngushtë i tij dhe kam kënaqësinë që sot të komunikoj me të. Megjithse përmes ekranit do të kishte qenë një kënaqësi akoma më e madhe nëse do të isha atje, por fatkeqësisht në këto momente nuk mundemi. E do përshëndetje dhe kurimë për ekspozitën në sesion. Do doja që ta fillonim të bisedë duke folur pak në lidhje me historinë tënde. Thuash disa fjalë, kush është Edi Hila? Cila është si thuash ai vendi nga i cili ti vjen, jo thjesht vendi gjeografik, por edhe vendi psikologjik nga i cili ti vjen, dhe se si dal nga dal në bisedën tonë, se si kjo histori ka ndikuar në formimin tënd si artist, po madje edhe në formimin e punës tënde si artist. Atëherë, unë jam kam lindur në Shkodër. Shkodër është një qytet në veri të Shqipërisë, një nga qytetet e rëndësishme të Shqipërisë, që sigurisht që ndër të tjerat ka një traditë shumë të madhe përsa i takon kulturës dhe në përgjithësi përfaqëson një grupim populli, njerëzish, të cilët ruajnë dimensionet e një spiritualiteti, dimensionin e një si thosh, një identiteti krijues, i cili shpeshherë bëhet evident qoftë përmes arkitekturës, qoftë përmes fotografisë, qoftë përmes pikturës, dhe përpasoj sigurisht ka përfaqësuesit e vet, të cilët nuk janë vetëm përfaqësuesit e kulturës aty qyteti, por janë edhe të Shqipërisë të mbarë, vendit të mbarë Shqipërisë. Unë kam patur fatin të kem miq ose të jem afër një grupi njerëzish të cilët me kohë kishin një formim bindës përsa i takon qëndrimeve tyre në kuptimin filozofik, në kuptimin e gjykimit lidhur me fenomenet e reja, që sepse do të thënë fenomenet e reja sepse Shqipëria ishte në fillimet e saj, në atë kohë unë kam lindur në 44-ën, domethënë i takon që të jenë mas luftës me një herë dhe sigurisht me instalimin e diktaturës komuniste, kështu që unë jam se thush bashkëponshatar i fillimeve të diktaturës në Shqipëri, dhe këta njerëz sigurisht për mua kanë qenë se thush orientuesit, udhërrëfyesit me gjykimet e tyre, me eksperiencën e tyre, dhe sigurisht kjo zuri vend në të kretë qenjen time si njeri fillimisht, pastaj si njeri dhe pastaj më vonë si piktor. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të thënë që ata vetë ishin artistë, nuk ishin njerëz do si do, po ishin vetë artistë, ishin vetë krijues. A mund të të bëj një ndërprerje, se nga biseda tona dhe me sa di unë, ti dhe familja jote lëvizët nga Shkodra me një moshë fare të vogël për ty. Me gjithatë të, mes nesh, atje në Shqipëri, ti njifesh si nga Shkodra, ti njifesh si Shkodran, madje edhe të folurit tënd mbeti me theksin e Shkodrës, që i përket dialektit të Shqipërisë së veriu, dialektit Gegle, të themi. Si arritë ti, se ti gjithashtu flende për influencën e këtyre miqve të cilët jetonin në Shkodrë, ishin pjesë e, si të themi, elitës intelektuale në Shkodrë, si mbajtet i lidhjet dhe kontaktet, duke qenë se ti lëvizje nga Shkodra? Po, shumë e drejtonë, sigurisht që unë kam ikë shumë i vogël, kam qenë 3 vjeç, kur jam bërgu i matu të transferu në Tiranë dhe punë, dhe kuptohet mori gjithë familjen, por unë kishe rënjët atje, sigurisht që si gjyshe një në shumë e dashur, që gjatë verës unë ka i kalonja pushimet në shpinë tonë të Shkodrës, dhe këto ishin momentet, 3 muajt e verës, kërësisht që banin gjallë të kontakte dhe këto të komunikim me këtë kategori njerëz që i përmenda pak më përpara. Kështu që e gjitha ajo që ju u thatë lidhur me dialektin, me gjuhën,
janë sigurisht momentet identitetit tim, të cilat kishin zënë vend pashlyeshëm dhe që freskoheshin e vazhdimisht gjatë këtyre pushimeve, gjatë këtyre takimeve herë mas here. Mendoj se kjo ishte ajo që mbajti gjallë si thosh idenë për mua nga të tjerët që ky është nga Shkodra dhe edhe flet sigurisht edhe pse lart atij qyteti flet të njëjtin dialekt e kështu me radhë. Po Shkodra në krijimtarin tënd ka pasur një ndikim jo të vogël. E kam fjalën sidomos kur ti flet për Shkodrën dhe për historinë e saj, Shkodra në Shqipëri e dim që ka qenë një nga qytetet më të goditura nga diktatura komuniste, ishte në qendër të vëmendjes së diktaturës komuniste. Edhe sidomos komuniteti katolik i Shkodrës. Shumë tema që janë shfaqur her pas here në pikturat e tua vinë, si thuash, jo drejt për drejt nga përmbajtja biblike dhe i diku edhe kështu mund themi, por nga histori të posaçme që lidhen më shumë me qytetin, ose si thuash me përjetimet e këtij komuniteti në qytet gjatë viteve. A mund thuash disa fjalë si kanë kaluar tek ty këto histori, si janë transmetuar tek ty këto histori, sidomos duke pas parasysh se gjatë komunizmit ishte rrepsisht e ndaluar të flisje apo të praktikoje besimin. Në fillimin e viteve, në mason fundi viteve 90, 2000, fillimi viteve 2000, unë kam pikturu për e të pari lira në periodën e demokrasisë një seri tablosh me temën e Shkodrës. Ajo ishte një temë shumë e dashur për mua, ose se thush, erdi brenda meje si një detyrim, karshi atij qyteti, e kuptohet karshi banorëve të atij qyteti, karshi atyre njerëzve që përmenda më përpara që me rrallë kishin filluar të largoheshin nga kjo jetë, dhe që unë gjithmonë i kisha pranë përmes një lloj nostalgjie, përmes kujtimeve, me fjalë edhe në aspektin religjioz, ato ishin shpirtra të cilët fluturonin në atmosferën e qytetit, dhe që kanë ndikuar shumë për realizimin e kësaj serie, që sigurisht përcjell një situatë metafizike që përpiqet të transmetojë indirekt edhe figuracionin e atij qyteti, i cili karakterizohet nga një arkitekturë absolutisht perëndimore dhe që kryesisht e përshkon një lloj baroku apo përmes balkoneve edhe ferrobatuto që ishin si thosh dekoracioni dukshëm, dekoracioni prekshëm i rrugëve të Shkodrës në atë kohë. Sigurisht të gjitha këto element që ishin shpirtëror, ishin sigurisht ishin konceptual, po ishin edhe ndima për me dalë në një imazh të veçantë mundësisht, në një pikturë e cila sigurisht vinte dhe ndërtohemi bazën eksperiencave që gjithsesi unë nuk e kisha dhe shumë qarta për thënë vërtetën. Por përpjekjet e mia ishin gjithmonë të lidhura me shembuj që sigurisht nuk ishin shembuj nofta direkt nga qyteti, po ishin shembuj që vinin nga atmosfera që krijonte për shembull kisha ose që krijonte po themi festimi i përbashkët në lagje i festave fetare, që si fëmijë sigurisht ato ishin shumë shumë të rëndësishme për formimin, për aq më tepër kur mendon se do të bësh artistin, sigurisht këto janë momente të ndjeshmërisë, domethënë pa të cilat ti nuk edhe nuk mund të krijosh. Ndërkohë qyteti, ndërkohë nëse flasim për aspektin religjioz problemit, kuptohet që ai tafronte më shumë sa çdo gjë tjetër me artin, sepse në kishte kisha freskët, kishte ikona, kishte artin e pikturuar, dhe ky art vinte pikërisht nga territore shumë afër me Shkodrën, vinte nga
nga Mezeu, vinte nga Adriatiku, vinte nga ana tjetër Adriatiku, që ishte e linja italiane, që ishte më vonë De Chirico, që ishte Savinio, që ishte njësër artistës e opton të kohës të cilët dal nga dal u bën, si thush, pjesë të domosdoshme, pjesë kryesore e këtë zhvillimeve të mija të më vonshme estetike. Të kalojmë pak më tutje, ti u bërë student në Akademinë e Arteve në Tiranë, atje vazhduan, si thuash, kontaktet me Shkodrën ose me personazhe nga Shkodra, të cilët gjithashtu, si Danish Jukniu për shembull, që të cilët gjithashtu ndikuan dhe ndihmuan shumë në zhvillimin tënd si artist. Dhe nga ana tjetër, koha gjatë së cilës ti ishe student, mbarove akademinë dhe fillove punë, përkoj me një periudhë me shumë ngjarje në Shqipëri. Po t'i përmëndim shkarazi dhe shpejt, do të përmëndja atë lëvizjen e madhe kunder fes, e cila soli mbylljen, shembjen ose transformimin e objekteve të kultit, që ofshin ato të krishtera apo muslimane në gjithë vëndin, soli Burgosin në shumë njerëzve të klerit nga të dy anët, po kryesisht nga klerikët e besimit katolik në Shkodër, por soli dhe lëvizje të mëdha transformative sociale në Shqipëri, si një numër shumë të madh aksionesh, si që quheshin, vullnetare, për ndërtimin e vendit. Gjithashtu, dal nga dal, rreth fundit të viteve 60, fillimit të viteve 70, një lloj liberalizimi që për mendimin tim ka lidhje me atë që ka po ndodhte në pjesën tjetër të Europës dhe të botës. Lëvizjet e mëdha studentore dhe punëtore, përplasjet e mëdha të sistemit, të cilat në Shqipëri, si thua, u reflektuan fare pak, por në një lloj lirimi të asaj shtrëngesës së madhe që regjimi kishte vendosur në shoqëri. Në këtë moment, ky moment është dhe një moment kyç për ty, për krijimtarinë tënde, për arsye se, si të thuash, ato që ka ndodhur me ty, i dhan form ose, si të thuash, gëdhendën tiparet, përfundimisht tiparet kryesore që unë mendoj se gjenden në krijimtarinë tënde, që kanë të bëjnë me vëzhgimin e realitetit. Ndoshta kjo përklasje e madhe që ndodhi në atë moment, si thuash, i dha shtys atij qëndrimi tënd. Kështu që a mund na kalosh shpejt mes këtyre viteve, çfarë ndodhi, si i përjetove ti ato dhe pastaj ato që ndodhi mbas pikturës mbjellja e tende që ti realizon. Kujtoj pyetjen se ishte pak e gjatë, por e pa filloj nga momenti i shkollës dhe momenti i pedagogëve në atë shkollë dhe sigurisht do të theksoj që periudha e shkollës, si thosh, angazhimi me temën e atij qyteti dhe në përgjithësi influencat në formimin tim, domethënë ishin po e quaj të thonjza faza klasikeggiante e formimit tim, si thosh. Në akademi sigurisht ishin disa profesorë që vinin nga fatmirësisht, vinin nga një formim i shkollës po themi moderne, kryesisht Bauhausit, me një formim estetik nga akademia. Paktën një nga profesorët e mi ishte shumë afër, ishte Danish Jukniu që vinte nga Akademia e Krakovit, nga ai studioi 5 vjet në Krakov në Poloni, dhe kuptohet që ai ishte referenca kryesore për të kuptuar problemet e estetikës kohës, pa përshi se në atë periudhë kur unë bada kontaktet dhe fillova të mendoj për modernizmin, për artist mlej që i takoni se për shumë Picasso në të kohë, ose Cezanne, apo në të tjerë, përsa i Batiste me rralë, kreta jo periuda e artit modern, e on, kuptohet që këj person, këj profesor, e ditë i të spjegoj
E duhet ti vendosi të gjitha këto informacione, këto njohuri dhe këtë komunikim me bashkohorën përmes një metode pedagogike shumë interesante, si pa u kuptuar vetë. Kështu që do të them me këtë që gjithsesi roli i këtyre dhe ky vit nga shkolla kuptohet këtu profesorit. Roli i këtyre pedagogëve ishte shumë i rëndësishëm sepse edhe në kohën e diktaturës, edhe në kohën kur Shqipëria ishte mbyllur nga të katër anët, ata arritën të hapin një ditar. Problemi ishte cili nga studentët i kupton, cili nga studentët arrin t'i përvesoj si duhet, cili nga studentët nuk keq kuptohet. Në këtë kuptim, kjo ishte një sitush materiali formus shumë i rëndësishëm edhe për krijimtarinë time më vonë. Sigurisht nuk do të harroj natyrën time që unë vazhdimisht kam kërkuar, kam qenë një kërkues, nuk kam rënë dakord me momentalisht qoftë edhe për fazën në cilën ndodhesh me asgjë, për shkak të ta mbyll, si thosh, mendimin tim krijues, sepse kjo është ose si për thënë me ide fikse që kjo është dhe mas kësaj s'ka si gjë tjetër. Me fjalë, duke vendos vetën në këtë lloj praktike krijuese, gjithmonë në kërkim, mendoj se kjo më ka ndihmuar që të zbuloj shumë gjëra që përcaktonin një farë mënyrë edhe një lloj qëndrimi, kështu edhe estetik të pikturës time. Sigurisht kjo është ishte shumë e rëndësishme ky moment, shumë e rëndësishëm ky moment dhe për të ndihmuar një nga momentet, një nga si thosh pikat e asaj që kam ndihmuar në krimtarin tim ishte përpjekja ime për të qenë për të rrezatuar realitetin në të cilin jetoj. Në këtë kuptim të gjithë ato që theti pak më përpara në lidhje me evenimentet e veçanta që ndodhin në Shqipëri, me zhvillimet që pati Shqipëria në atë kohë, lidheshin, unë i përjetova përmes këtij qëndrimi i krijues, u mundova që ato t'i bëj si thosh argumentin kryesor të krimtarisë. Unë gjithmonë kam thënë që a është e mundur që mbi një realitet vulgar, mbi një realitet të mbyllur në kushtet e një diktature të egër, a mundet të lindë një art i vërtet? A mundet të lindë një estetik për të shijuar dhe për të parë dhe për të menduar mbi një, si thosh, mbi një kosh plehrash? A mund të jetë një kosh plehrash, si thosh, një burim frymëzimi për dalën në të bukurën, për me kërku të bukurën? Dhe mendoj se kjo ishte një përpjekje e drejtë, nuk ishte një gjë e parëndësishme. Dhe këtu e shofun kretat e lëvizin dhe mbijetesën, po them time, në këtë realitet. Kjo është një pikë shumë interesante se unë në cilën mendoj se duhet kthehemi pak më vonë, po për ta mbyllur si thua përshkrimin e historisë të themi, të formimit tënd, do të ishte me interes besoj për të gjithë ata që nuk e njohin Edi Hillën të dëgjojnë pak edhe çfarë ndodhi në ato vite me pikturën tepër të njohur në Shqipëri që quhet Mbjellja e Pembe. Ti nuk ishe vetëm një artist që le të themi për shkak të artit tënd psove mbi vete pasojat e zemrimit dhe dënimin që të dha pushteti, shumë të tjerë e psuan këtë, madje njerëz që përfunduan në burg dhe edhe u pushpatuan, por le të përqendrohemi tek Edi Hilla dhe çfarë ndodhi më konkretisht dhe se si dhe pastaj nga një moment më flasim pak për procesin artistik, se besoj nga aty ka krijuar lidhje të cilat si thua formojnë zhvillimin tënd artistik. Shikoj, Mbjellja e Pembe është një tablo e gëzuar optimiste, absolutisht. Pikturë të cilën e kam pikturuar në momentin më të lumtur të jetës, që ishte kur isha i krijuar atëherë, domethënë asgjë rreth meje që kishte bënte me vujtjen, me trishtimin, me pesimizmin, ama nuk kishin vlerë. Unë isha në një tjetër botë në atë kohë. Dhe ajo pikturë është realizuar për 2 javë. Dhe në atë kohë ishte shumë e veçantë sepse edhe praktikat krijuese kështu mjeshtrore po themi që transmetonte shkolla dhe përgjithësi kultura e artistëve atëherë ishin me prish një sfond, pastaj vendi një gjyrë tjetër, mos e vendi gjyrë. Piktura ime ishte
u pikturu pasaj më mërë në dy javë, me një herë, me një, në më thënë, takosha me Joanën, pasaj mi atë mazitë në mëngjes shkoja, edhe vesha 2-3 penela, dhe pasaj largohasha prapë, në më thënë, kjo ishte dhe kjo vlenë për të kuptu se qëfar do të thotë kur një liu është i lirë të kuptimin, kur ka brënda vetës liri personale, nuk e dhja, spjegohen. Ti mund t'jesh në diktaturë, mund t'jesh në burgë, por ti mund t'jesh i lirë të kuptimin. Them se kjo më ndihmoi shumë për realizimin e saj pikture, e cila në atë kohë bërë shumë përshtypje. Pikrisht, pse bërë përshtypje? Jo se unë ju kundërvura sistemit, ju kundërvura politikës asaj kohe, absolutisht, por pikrisht ky momenti i çliruar, ky moment i lirisë i shqetësonte ata. Ata kërkonin angazhimin, kërkonin që patjetër të kishte një sinjal atje që fliste politikisht. Kurse atje ishte një situatë ekspresive, pemve, një erë që frynte, disa të rinj që vallëzonin që në mënyrë instinktive të çonte në një pikturë gati si arti, si arti i, duke diun, i nofta i Botticellit, a nuk e di, një klasike e kështu, një valle klasike, si thosh. Pra, ka paralel me këte, kjo piktur shkaktoj edhe zilira, kuptohet, shkaktoj edhe kështu, se u bë shkak për të shfry një pjesë të cilët nuk arrinin dot, mirë po unë isha kret naiv, budal kret ishte naiv, në mënyrën time të sjedhës, unë nuk shifsha se çfarë mendosh mbrapa krave të sigurisht që lidheshe edhe me një periudhë artificiale të çlirimit politik që ndodhi në atë kohë në Shqipëri, që diktatori provokoi një situatë po themi të çliruar, që i dha mundësi krijuesve të thonë në mënyrë të pambarën, të thonë mendimin e tyre në art, letërsi, në poezi e kudo. Dhe pasaj masë dhe kjo ndodhe në vitit 70, unë pikturën e kam realizuar në 72-shin, në 73-shin, në veru bë plenjumi i 4-t. Dhe këtu u këthy e gjithë rota, të gjitha ta që ishin konsideru si artistë ri dhe me njët artë me kriju se edhe me vlerë për vëndën, të gjithë këta ishin tashi armiq edhe jashtë kërkesave të një estetike si që ishte jo e realizmi socialist. Letë kthejmë ke ajo pika që ti përmënde pak më lartë që ka lidhjeve në procesin të analistik. Në shënimet të tua, ti flet ose reflekton, letë themi, për marrëdhënien tënde me realizmin, që për mua ka qenë një zbulim kur e kam lexuar, megjithëse ne njihemi për shumë kohë dhe po s'kemi folur posaçërisht për këtë pikë. Po e kam fjalën kështu që në përgjithësi përshtypja ishte që regjimi ishte i trembur nga ndikimet e modernizmit. Me modernizëm, edhe sot e kësaj ditë në Shqipëri, nuk kuptohet arti abstrakt si arti modern. Ndërsa ti fare qartë, në shënimet e tua ke thënë që në të vërtet, ata nuk e rrisnin shumë mendjen për modernizmin, ajo që ka i tremë të vërtet ata ishte realizmi. Se nëse artistët do të angazhoheshin me realitetin, dhe do të pikturo, ose do të pasyronin, le të themi, këtë realitet, atëhere shumë gjëra në lidhje me jetën në Shqipëri do zbuloheshin dhe kjo vërtet e shkun të regjimin nga themelet. Këtu mendoj unë se fillon dhe gjithashtu edhe ai momenti tjetër kur ti u dënove që të mos pikturoje dhe u dënove që të shkoje për riedukim në fabrikën e rritjes shpendëve si punëtor në arkim shkarkimi dhe atje njësoj si ajo që ti përmendë pak më parë në atë burgun e ndalesës, burgun simbolik të ndalesës, ku ti nuk lejohesh të pikturoje, ti gjete lirin për të vëzhguar nga afër jetën e vërtet, le të themi, ato që ndoste për rreth teje gjatë gjithë kohës. Ja, mund të flasësh pak këtu në pjesën e procesit artistik të ndin. Marrëdhënia tënde me realitetin, kjo është një moment që ka sigurisht ka rolin e vet të rëndësishëm në procesin krijues artistik. Po ta krahasosh, ta shohësh superficialisht faktin që unë isha i dënuar në raport me ata që ishin të lirë, në thojza, unë isha shumë herë më i favorizuar, sepse
Në kushtet e jetës zakonshme të lirë, çdo artist dhe çdo njeri ishte kontrolluar nga lidhja artistave, ishte kontrolluar nga sigurimi i shtetit, ku shkon, çfarë bën. Në rastin tim ku u dënova në pulari, ata i kishin mbyllur me mua problemin. Ky është i dënuar dhe tash unë mund piktoronja çfarë kisha dëshirë. E vëllon? Nuk vinte më për kontroll kryetari i lidhjes artistave. Nuk mund vinte, nuk vinte më për kontroll, ku diun, sigurimi i shtetit, po themi ose në këtë situatë kisha një suport, një mbrojtje karshi po themi censurimit politik që ishte në atë kohë. Dhe kuptohet që ngarkesat e mia emocionale të gjitha orientoheshin nga raporti që kam krijuar gjithmonë me realitetin. Fabrika në të cilën kam punuar ishte një mrekulli në këtë pikpamje. Kishte një vend, një pafundësi ekspresiviteti, një pafundësi forme, pafundësi personazhesh, pafundësi historisht personale të atyre punëtorëve, që ishte një ushqim jashtëzakonshëm për dalë në një rezultat krijues krejt veçantë. Pikrisht në atë fabrikë ishte interesant për shembull fakti se si momenti i emancipimit të femrës fshatare zhvillohesh në kushtet e një fabrike, e cila nuk përfundonte në emancipimin e vërtet, por përfundonte në, si thosh, në çlirimin vulgar dhe në ekspresionin e gestikulacionit dhe të bërtitmave dhe të drejtës për të bërë çfarë të do qefi, nuk e dija. E kuptoj, po. Në këtë kuptim, këto ishin disa momente jo pak të rëndësishme për dalë në konkluzion. Unë e kam nda periudën e vizatimeve që kam bërë në atë kohë në temat ndryshme, për shumë identiteti njeriut, jo pularia, jo... Janë shumë momente të rëndësishme që përgjësojnë kretë frymen e asaj kohë, i parë nga unë, i dënuar, po brënda një fabrike, një realiteti që dhe më kujtohet shumë interesant kur një nga ta punëtorët që punonim atje në bluarjen e bërësis atje në një pavion për ushqimin e pulave, më tha, që di, tha, se si është puna, tha, unë i bje në krasim e ty, unë jam i dënuar gjithë jetën, sepse unë punoj, ti ke arme punu me mu dhe me bo punën time i dënuar, kurse unë i bje që pas kam qenë i dënuar gjithë jetën. Kë ishte ironia më e madhe dhe më thanë që s'kishte nevoj për komentë ose për diskutime tjera. Në vim të kësaj pike në lidhje me procesin të ndartistik, i cili në ato vite kishte të bënte me vëzhgimin nga afër dhe hedhin në vizatim, dhe më vonë faktin që ti i qëndrove besnik, le të themi, realizmin, ose zgjedhjes tënde në marrëdhënien me realizmin, pavarësisht se ajo transformohet në krijim të rinj tënde. Se le të marrim për shembull faktin që kur regjimi ndroi në fillim të viteve 90, po thua se gjithë artistët shqiptar, përfshirë dhe mua që në atë kohë pikturoja, filluam të bënim piktura abstrakte, sepse ne mendonim kjo ishte moda e ndaluar, ajo që nuk na ishte lejuar për kaq shumë kohë, dhe këtë ka bërë bota, ka bërë pikturën abstrakte. Ti kalove në një fazë shkarazi të abstraksionit, ti kur nuk kalove në piktura abstrakte të Mirfield, po shumë shpejt ju riktheve, le të themi, marrëdhënies tënde me realizmin. Mund të flasësh pak për influencat kryesore në formimin tënd si artistik, që përmende profesorët dhe miqët artistë të Shkodrës, por në formimin tënd, influencat kryesore artistike dhe mënyrën se si ti zgjedh temat, duke pasur parasysh gjithmonë këtë marrëdhënie me realizmin, për cilën po flasim. Që unë mendoj që edhe sot e kësaj vite, sigurisht kushtet e demokracisë, po themi, edhe tranzicioni kalimi nga diktaturën në kapitalizëm, është shumë gjatë dhe absolutisht është ka të njëjtat element ekspresiviteti, ka të njëjtat element të fuqishëm
problematikash që ishin brenda së popularisë popull. Shumë artist sem pa dashum të bie në qafë u gënyën pak nga ideja lirisë dhe për hatët të faktit se edhe në Akademinë e Arteve, edhe përgjithësi në formimin po themi teorik të tyre, kishin mungesa të mëdha ose s'kishin bërë asnjë përpjekje për të kuptuar problemin. Ata menduan kështu si thatë ju që do menduan se modernizmi është maksimumi i bashkohorës, dhe për të qenë bashkohor dhe artist kohës ata duhet piktëronin, duhet ndryshonin pikturën e tyre, duhet bënin abstraksion. Sepse abstraksioni ishte servir si një kategori estetike, po themi, e dënuar, të cilën ata e shikonin me babzi, se kujtonin se kjo është ajo që duhet. Përse e takon problemi tim, unë nuk fatmirësisht nuk rash në këtë në viktime kësaj, po themi, e këti qëndërimi, sepse mendoj se influencat më të mëllaje dhe më të qëndrushme vinin nga një kulturë tjetër e cila nokta nuk ishte bashkohore, por ishte më pranë shijeve të mia që kishin bënin me figuracionin, më shumë sepse se sa me abstraksionin, kishin bënin me vizatimin, kishin me shumë, po themin, aspektin e mjetit krijus, ishin ato mjetet që unë i kisha studiuar në shkollë, dhe nuk ishte arsye pse unë duhet të aq më tepër kur kuptova se ç'ishte konceptuali dhe kur kuptova që arti konceptual është edhe mund të jetë edhe një pikturë, mund të jetë një pikturë konceptuale, atëherë pse duhet ta mohoj dhe ta quaj këtë pjesë këtë moment si prapambetje ose si një artistik kohës. Në këtë kuptim them unë që kjo ishte si thua arsyeja që unë nuk kalova, nuk rash, si më thënë, viktim e kësaj dëshire të pa kontroluar për të shkuar në një estetik, po themi që në rastin konkret ishte, po themi, abstraksionizm, po qoftë edhe kubizm, po një pjesë e mirë artistëve të saj dhe bile dhe artistëve të ri e shikonin surrealizmin si maksimumin e shkallës e subjektivitetit krijues, po themi që gjithësisht ishte aspak e vërtet. Punët e tua lidhen ngushtësisht me territorin nga i cili vjen, në cilin ti jeton dhe në cilin punon. Gjitha këto që ti përmende deri tani në bisedën tonë kanë influencuar në zgjedhjen e subjekteve dhe temave në pikturat e tua. Mund të flasësh pak për këtë, për mënyrën, për procesin tënd, si procedon ti për zgjedhjen e temave të cilat vendos të pikturosh? Dhe ndoshta këtë bëjmë si një pyetje tjetër, fakti që ti ke vendosur të punosh me seri, i zgjedh subjekte të cilat i trajton në seri, të cilat shtrihen në një periudhë kohore, madje her pas here dhe i rikthehesh atyre serive. Por le të flasim pak se çfarë të intrigon ty të zgjedhësh temat e pikturave. Okay. Kjo është pyetje interesante, po unë po i përgjigjem kështu, ti e din që unë kam shumë pasion në makinë. Po. Dhe së fundmi para 2-3 vjetësh unë bleva një çadër sepse pushimet e verës i bëj gjithmonë jo në për hotel, jo në për kështu, po gjithmonë me çadër. Edhe bleva një çadër si da montohet si për çatis makines. Nga kjo, që ka të thotë që momenti i parë është momenti optimist, momenti që kjo çadra me çatin e makinës e shërben për të udhëtu, për të shkuar në pushim e tjerë e tjerë. Momenti dytë, që është momenti refleksionit me idenë e çadrës, ishte momenti i emigracionit, sepse çadra është një ndërtesë, është një arkitekturë, sepse arkitektura shumë e pranishme në pikturën time, është një arkitekturë lëvizëse. Vetëm për të bërë një parantezë të vogël tani, po flasim për një nga seri të punëve që janë në ekspozitën. Janë në ekspozitën e çadra mbi çatin e makinës. Janë tenda mbi çatin e makinës, po. Atëherë duke reflektuar mbi këtë bazë, mbi këtë ide, atëherë dorën konkluzionin se kjo tenda mbi çatin e makinës mund pikturohet, pse jo?
pse mos pikturohet, sepse duket sikur është vetëm reklam e po themi internetit për blenjë çadër, do të thotë s'ka lidhje fare, do të thotë ai mund pikturohet bash pjesë e një po themi e një shfaqjeje gjigande të njerëzimit, një moment tepër delikat të zhvillimeve sociale, politike të kohës që jetojmë ne. E çadra mbi çatin e makinës nuk është shkëputur nga kjo pjesë, do të thotë. Janë kampet e refugjatëve, janë që sot i ke këtu, nesër shkojnë atje. Dhe më thënë, në qofë se do të bësh një tërgim, në qofë se do të hapësh dhe historinë e kësaj gjëje, ajo nuk marron kur. Por, plus pas taj që në aspektin figurativ, ajo më shenë të bu një formë, një volum, një hapsirë që unë ishe shumë e dashur për mua. Dhe kuptohet që në këtë mënyrë relacionë, mardhënja ime me çadrën ishte katërcifrisht organik, nuk ishte asnjë gjë kështu. Kjo është mënyra me cilën kam vepruar edhe në raste tjera. Edhe në raste tjera, sidomos për shembull me shtëpijat, me serinë e punëve të penthouse-it për shembull, ose me objektet anësh rrugës, e kupton? E tjera janë disa seri që s'është momenti ti shpjegoj se çfarë përmbajnë dhe çfarë thonë. Po pak a shumë mendoj se shembulli i çadës me çatin e makinës nofta e jep shpjegimin më të qartë me atë që unë kam. Shumë interesante se sa, sepse kur përballesh me pikturat e tua, është vërteta ime, ishte vërteta ime, nuk di se është vërtetë. Absolutisht. Gjithçka, kjo ishte edhe qëllimi i pyetjes në kuptimin që si e ndërton ti marrëdhënien me realitetin. Po të rikthehemi që nga ai momenti i punës në pulari, të gjitha ato shtypje që hyjnë te ty përpunohen dhe marrin një formë të caktuar, të cilat pastaj hulumtohen në seri. Po ajo që është interesante, le të mbetemi edhe pak më shumë tek seria Tenda mbi çatin e makinës, por më tepër nga që është në ekspozitë. Është shumë interesante se si ti zgjedh një formë reduktuese, le të themi, ti nuk përdor detaje të caktuara nga brendia e çadrës, nuk përdor detajet caktuara ose shumë vlefshmëri, ngjyrash etj. Pikturat janë të thjeshtuara në maksimum, format janë të qarta, por dhe shkrihen me njëra tjetrën. Në një farë mënyre, për mendimin tim, ato bëhen si thuash përmes këtij reduktimi që nga njëra anë do të mendohet si thjeshtim, hapet mundësia për të lexuar të gjitha këto elemente që ti përmende. Pjesën e brëndshme, pjesën personale, marrëdhënien që kemë me çadrën, të gjitha ato që ne përjetojmë në lidhje me lëvizjet e mëdha migratore, sidomos të viteve të fundit, po edhe me faktin që është në natyrën e njeriut që të mund të lëviz, të jetë i lirë për të përshkruar hapësira dhe të mund të mbartë me vete një formë arkitektonike të lëvizshme, siç është çadra për shembull. Dhe se si ajo prefigurohet në peisazhin që rrethon, se si format e saj bashkohen ato të maleve ose shkrihen me njëra tjetrën. Më thënë mënyra se si ti punon përmes ose përtej kufive, le të themi, se si ti shkrin të brendshmen, projektimet e brendshme me atë që hasim në realitetin e jashtëm. Këtu mund të kalojmë ndoshta edhe te një seri tjetër e punëve që është në ekspozitë. Më fal nëse duhet që të më kujtosh pak titullin e serisë tjetër me Orendit. Deportacioni. Deportimi. Le të themi. Aty për mua gjenden të gjithë këto elementë, kjo shkrirje e privates me publiken, e personales me përbashkëtën, e vendis me të jashtme në tjere tjere. Si lindi interesi për zhvilluar atë seri dhe të përmbajtë në të? Shiko, ka një moment se mund të pakten për fazën që ndohën, për moshën që kam të shi dhe ma zhjith kësa eksperiencë tjere tjere, ka një moment kur njeri ju e bënd njohur mjetin e shprehis, e ka tim, dhe nuk jep shumë kohë se të ush zgjedhjes në aspektin formal se si të të bëjë, si të të piktërojë që u steke tjere tjere. Por e le që ajo të buroj
e lirshëm dhe nga brenda, mbaret sigurisht edhe nga tema. Në rastin konkret për atë serin që fleti për deportacionin, aty është fjala për Oda të Bosch, të Lena Bosch, shpite Lena Bosch në vitet 45 kur diktatura komuniste i internoi njerëzit, i çoi nëpër burgje të tjera si armiq të klasës së kësaj rradhë. Historitë e kësaj natyre kanë qenë shumë në Shqipëri, kanë shkruar shumë njerëz kujtimet e tyre. Për mos me thonë që disa nga njerëzit janë të afërm tonë, të familjes tonë, dhe unë kam parë shpitë e tyre që i kanë lënë Bosch, edhe e kam kuptu që identiteti i njerëzor është reduktuar në identitetin e objektit që kam betur të shpi. Nuk është më identiteti njerëzor është vrarë, është persekutu, ka i, ka betëm karriga, tavullin, ato e në identiteti familje e varfër, familje e pasur, familje e borgjeze, familje intelektuale, e këmë rralë, pra identiteti i familjes ishin pikërisht objektet. Në këtë kontekst, e këmë është pikturu dhe seria e cilat për cilë një dimension shpesher edhe të abstraguar, që kalon nga, si thush, nga transmitimi konkret i objektit, ose realist, po themi, i prekshëm i objektit. Por, përpiqet të qoj edhe të bëjnë evidens një loj atmosfere, një loj tensioni emocional që një farë mënyrë në këtë rast kthehet drejt një loj spiritualiteti që të kujton pak serinë në Shkodrës, kujton pak disa punë të hershme që kam pikturuar, në më thanë, dhe më duket si kjo është një moment që unë duhet ta kem parasysh dhe ta çoj më tutje. Kjo është gjithashtu një pikë tjetër interesante për cilën ne të dy kemi biseduar edhe më parë. Pikrisht kjo që ti përmend se si prezenca e njerëzve nuk është më e nevojshme. Konkretisht në këtë seri për cilën po flasim, ja, ti hasë objektet dhe ato mbartin historinë, le të themi. Po është edhe një element i cili vërehet si një lëvizje brenda krijimtarisë tënde. Nëse gjatë atyre viteve kur ti ishe dënuar në pularri dhe nuk të lejohej pikturoje, por merresh kryesisht me vizatime, me akvarele etj. Prania e njerëzve në pikturat e tua është e gjithanshme, ato si thua janë subjekti kryesor i pikturave. Më vonë, gjatë viteve në vazhdim dhe sidomos në pjesën e krijimtarisë me cilën ti u bëre i njohur edhe ndërkombëtarisht, le të themi që njerëzit disi zëvëndsohen nga objektet, dhe këtu nuk është fjala për objekte thjesht fizike, se ashtu si po përshkruan ti, ato transformohen në objekte gjysëm reale, dikujo reale, pra objektet kthehen në subjekte, zëvëndsojnë njerëzit. Si ndodhi ky kalim dhe çfarë të çoi ty drejt këtij kalimi? Po ndoshta fillimisht kanë qenë temat që kam prekur, unë kam filluar me shpinën, me arkitekturën. Edhe kjo ishte vendimtare për ta zhvilluar dimensionin e objektit pa njeriu. Dhe pastaj je ndjeva veten komod në këtë formë, në këtë mënyrë, fare thjesht, pa ndonjë, edhe vazhdova në atë rrugë, mendoj se ajo më plotson edhe veten plotsu. Jo, absolutisht, po për mua shumë interesante sepse ato objektet ngarkohen me ato agjenci që normalisht e kanë njerëzit. Për shembull, të gjitha zhvillimet dhe shtresat historike identifikohen me njerëzit që kanë bërë ato. Kurse ti vendos që ti identifikosh me objekte të caktuara. Absolutisht. Dhe në këtë mënyrë, për mendimin tim, ajo që është manitse me pikturat është fakti që duke bërë këtë zgjedhje ti i nxjerr nga koha. Nuk janë objekte të cilat duan të dëshmojnë për një të kaluar apo për një tashmë. Ato fare mirë është konstatimi i drejtë që bën ti. Ashtu është. Le të flasim pak. Mos duhet të mbyllësh më ka pas. Po, le të flasim në fund. Po, në fund fare le të flasim pak për çfarë planesh, idesh, dëshirash të paralizuara ka Edi Hila që do donte ti realizonte. Planet i det, nuk e di, mas kësa ekspozite cila ishte u impenjova shumë edhe emocionalisht, sepse mendova që duhet marrë në konsiderat se ekspozova në një salë shumë prestigjose. Mas asaj unë sigurisht do të pikturoj diçka që nofta do tjetë pak më ndryshe,
e ndërtuar mbi idenë e një estetike, që është estetika e salës ekspozimit. E ndofta këtë do ta thëj, se lloj, sepse mendoj se më jep shumë edhe në kuptimin e piktorik të fjalës, e kupton? Pa thënë pastaj edhe në kuptimin e ritme, e volumeve edhe të formës. Në, kjo pak a shumë është, po, masës është momenti me se zgjatet shumë ajo. Në një dëshirë jo artistike që do doje të realizoje një jetë, a kishe, a ke menuar ka ardhë diçka, apo ende jo? Dëshirë jo artistike? A kam unë një dëshirë artistike? Jo artistike, diçka që ti donë të bosh, që se ke bo, ende. A nuk e di, e shumë vështirë këtë moment të them shumë prera si. Mirë, mund të bëjmë, mendoj. Okej, okay. Faleminderit shumë. Faleminderit ti, Muka, shumë faleminderit.